Në pozhar të Deçanit, me 21 gusht, është bërë rivarimi i eshtrave të patriotit Dem Ali Pozhari. Me zbulimin e një plake përkujtimore, u mbajt edhe një ceremoni e riadhësimit të tij nga Turqia, ku përfaqësues institucional vlerësuan lart veprën e Ali Pozharit, për të cilin u tha se gjithë jetën me veprimtarim politike ushtarake, ja ka kushtuar qështjes komtare e bashkimit komtar. Dem Ali Pozhari të rjetën e ti, pasurin, familjen e gjithë shka pati, e vuri në shërbim të kombit e të liris dhe bashkimit të trujeve shqiptare në një Shqipëri të vetme. Dem Ali Pozhari ishte edhe mbeti bushtetas i përmasave gjithkomtare. Për shkak të veprimtarisë parandërprera vetare, familja Dem Ali Pozharit u godit rënd duke filluar paralidhje shqiptare të Prizrenit me 1878 dhe duke vazhduar më pas nga pushteti Serbo-Malazez. Persekutimet e kësaj familje do të vazhdojnë nga i njëjtë regjim edhe në vitet e 30-ta të shekullit të kaluar dhe vitet e 40-ta e 50-ta e drejnë në luftën e fundit në Kosovë. Po jetësojmë amanetin e luftarit patriotit e tribunit të qërqës kontare duke i revarosur eshtrat e ti që të prehen e të tretën përjetësisht në tokën e lirë të hartës etnike shqiptare, afër vëllezërve luftëtarë ndër breza, afër bijve afrimit miftarit e Ibrahimit që u vran e u ekzekutuan barbarisht nga çetnikët serbo-malazez. I nderuar ish president i Republikës Kosovës, zoti Fatmir Sidiu, ish presidente i Republikës Kosovës, i nderuara Atifeti e Jagaj, të ndëruar kryetar të komunave të Republikës Kosovës, i ndëruar Zoti Pjeren, kryetari bashkisë së Lezhës, të ndëruar përfaqësues të institucioneve shtetërore të Republikës Kosovës e të Republikës së Shqipërisë e të mbar hartës shqiptare. Të ndëruara familje të dëshmorëve e martirëve të kombit, të ndëruar familjarë e pasardhës të luftëtarëve dhe patriotëve të brezit të Dem Ali Pozharit, i ndëruar komandant i zonës operative të rafshit Dukagjinit, zoti Ramush Haradinaj, të ndëruar përfaqësues të fesë që jeni prezent këtu. Historia jon, lavdia jon, aktivitetet tona, përpjekjet për liri, janë lezhërimi brezave të tërë të përcjellura si porosi e të përcjellura si amanete. Në bashkoj edhe njëherë Dem Ali Pozhari, me andrën e ti e të brezit e ti, tani me në Kosovën e lirë. Shumë sakrifis nga këj patriot i madhë, por që se lekundën idealin e ti për një Shqipëri të lirë, e me hartë të bashkuar në një shtetë të të gjitha trevave shqiptare. Ideali i cili u përcollën nga brezi i gjartë të tetës, të brezit të të nitës, të brezit të të nondës, e deri të gjenerata e artë që bëre luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Sot, ne jemi ata që duhet t'japim shembullin për bashkim, për zhvillim e ecje për para. Po i natë, e më shumë për kushtim për shtetin ton e për të ardhmen ton. Madhështia jote, Dem Ali Pozhari, të bëri hero. Si pas kryetarit të komunës së Gjakovës, Adrian Gjini, kjo ditë duhet të jetë ditë feste për gjithë Kosovën, me që u arrit kthimi i eshtrave të Dem Ali Pozharit në fshat. Të gjithë duhet të themi urime që keni mbrimi i pas eshtrat e Dem Ali Pozharit, afër familjes, tha i pari Gjakovës, Adrian Gjini. Unë me thonë që sot për Deçanin, për ne, për Pozharin, për Dukagjinin dhe për gjithë Kosovën, duhet me qenë një ditë për mi thonë një tjetrit urime që mbrim me bo një punë kashtë madhe, një punë kashtë rëndësishme.
Tash, pse unë me dalë me ju folë, me shumë pak fjalë, po ju them drejtën time për me ju drejtu juve, unë sot këtu nuk e kom fitu vetë në këtë ngjarje, këtë drejtë e ka fitu gjyshi jam, i cili ka qenë mik tepër i afërt me Demali Pozharin, mik familjar, ka jetu për 30 vite plota afër njëri tjetrit në Turqi pas luftës së dytë botënore, deri në 75-ën kur Demali Pozhari ka vdekë, por edhe jeta atyre para se më u detyru të dënuam me vdekje dytë në mungesë me u largu prej këtu, i kanë pas edhe një 22 vite të tjera tepër afër njëri tjetrit. Unë nuk kom ri me e njoftë personalisht, se kom qenë shumë i ri me e njoftë Demali Pozharin, po gjyshi jam Isaja, Isa Gjini, kur i shplak, e unë definitivisht e të bajnë mend, provejke me më dhonë sa so ma shumë që ishe mundshme, me fut të unë ndjenjë patriotike, dije, me më folë për miqët e vetë, me më folë për luftën, edhe jo ka qenë koha kur unë kom ri me ditë kush ka qenë Demali Pozharin. Nona jam edhe baba jam, kanë pas rastet pa numërta me taku, edhe unë edhe mërëm, edhe sot kom bobi zetë me nonën të eme, se baba kanë dru jetë një kohë ma të gjatë, për me i kujtu takimet e saj me qyshin të amison, me njërken e babes jam regjien, po me Demalinën dhe Vasfin në net të gjata. Në fund po du me ju thonë që unë e kom mëri me e marë këtë kujtim, po familja që është këtu e kanë ndjek shembulin e ndjenjes vullnetit, sakrificës, patriotizmit, Demali Pozharit, në njërën matë mirë të mundshme, kryetari Bashkim Ramosa e veqe tha, kjo familje nuk mburët, nuk e ka majt atë mburje në shpi, po atë mburje e ka dhonë kombit vetë. Edhe njëherë, gjithë neve sa jemi këtu, duhet me dhonë urime që kemi mri, me i pas eshtrat e Demali Pozharit, ofër nesh, po edhe ofër familjes vetë. Edhe njëherë, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdeu, tha se Demali Pozhari lidhet me rezistencën e pashkëputshme shqiptare, bashkë me familjen e tij në epokat më të rënda që kanë përjetuar shqiptarët. Për nisi brezi më vonshëm, ka qenë një shembull që duhet ta kemi parasysh, edhe në kuptimin e unitetit të sfidave të mëdha që janë para Kosovës, tha Sejdeu. Është emocion për se cilin prej nesh. Sada që njeri mund të shtërngoj vetën, të flasë për këta njerëz të kalibrit të Demali Pozharit. Një njeri që lidhet në vargojnë e rezistencës të pashkëputshme shqiptare, bashkë me familjen e ti, në epokat matrona që kemi përjetuar. Edhe 900 leqit, 1 leqit, 2 leqit, 3 leqit, po saqërisht. Për këto hapsira të tokës dardane, do t'jenë fillet e një ndërtimi të ri të luftëtarve të liris që ditën aq mirë në mësimet e Asam Prishtinës disa buletinit dhe gjithë njerëzit mdhej që dha Kosova dhe Shqipëria, të dhënë maksimumin për të ndërtuar paralelisht gjenerata të pashkëputshme që ishin ballë të rezistencës për tokën e lirë të Dardanisë. Prandaj u them sot, sado që larg do të ketë qenë ky njeri nga dhëu i vet. Njeri që ka met, ka gjalluar gjithkohën me lëvizjet e fuqishme që janë bërë në Kosovë, duke quar selamet e herë pashershme dhe të gjithmonshme për familjen Berisha, familjen e ngushtë të tij dhe për gjithë tjerët, se do të vijë edhe një ditë kur ai gjallë ose si sot eshat e tij kthehen në Kosovë. Prandaj, kjo është një amanet që e kanë pasë dhe shumë të tjerë, dhe është mirë, zoti kryetar Ramosa dhe të tjerët, jetë një shembull të përmbushët ajo porosia e tyre, se po shkoj me sy qelë, si po mbetet Kosova, se po shkoj me sy qelë që të kthehem në Kosovë.
Për ne, si brezi ma vonë shumë, ka qenë një shambull që duhet ta kemë parasysh. Edhe në kuptimin e unitetit të sfidave të mëdha që janë para Kosovës edhe sot. Njerëzit që janë politikën bashkose të këtyre ditëve din ma shumë, kanë përgjegjësi ma drejt për drejt. Por kemi përgjegjësi të gjithë që amaneti për një Kosovë të mirë, për një Kosovë të rahatshme, për një Kosovë të bëllukut, për një Kosovë që kthen perspektivën e gjeneratës të re që ka marrë një trembje, për dalë jashtë, për gjithë shtegje tjera të ekzistencës, për një Kosovë të konkurencës të mirë, në ta qënë tregun bashkosë europian të kulturës, të arsimit, ekonomisë, dhe shumë qka tjetër, dhe për një Kosovë të miqësisë të thellë, me alatat e saj kryesor, duhet vazhdoj. Andaj, ne sot jemi të buar vërtet për këtë pikë kaq të rëndësishme, do ta quaja të porosisë shpirtënore të tij, ta kujtojmë gjithmonë kontributin e tij të madh, edhe në kontakte që ka pas në Turqi me njerëz e djegur për Kosovën dhe për shqiptarët. Demali Pozhari ishte vertikal deri në minutën e fundit. Lavdi këtij dhe gjithë të tjerëve që kanë qenë dhe kanë mbetë stoik në një rrugë të madhe dhe të pajepur gjatë historisë. Ju faleminderit. E kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, kujtoi sakrificën e Pozharit dhe luftrave të asaj kohe. Nuk besoj që Pozhari edhe Dugagjini kanë pasë shumë ditë mira si kjo. Kjo është një ditë më e mira e mëshme e Dugagjinit e shqiptarëve. Sepse po vendoset drejtësia e drejta. Sepse në vendin e lindjes ti, aty ku i pushojnë edhe bashkëluftarë e familjarë, u kthynë estrat e Demali Pozharit. Urime Pozhar, familje Berisha, urime Dugagjin, urime shqiptarë këtë qinit. Një aftë ndërum që këtu prezent, një është respektum, prezidentin që tiju, prezidentin e Jaga, kryetarët e komunave të Kosovës, i falenderoj, zotin Pirin Drev, prej Shqipërie, bashkon baston nga gjitha truje shqiptare, u hes fetar, Bacarrus, Rustem Gesi, falenderit. Ashtë pashtu, sot me rëndësi të tregojmë se këtu prezent kemi edhe Ibrahimin e ri, Ibrahim Demali Pozharin, e gjithë familjen, Berisha. Për mos me, i thonë ato që i thonë plët tjerë, në gry ka dikun në deqan, shumë njerës më kanë dalë me më thonë, këtu ka qëndru Demali Pozhari, këtu e ka pas gjemin dhejsh, këtu ka nejt, këte i ka ra, këte i ka luftu, këte i ka shku. Edhe, kër i kom dëgju bisedat të tyne, më lidhëshin me bisedat që i kom dëgju si thmi, qëfar luftet madhe ka bo ajë, sa ka luftu familja ti në breza. E që thëmë drejten, masia e kësaj lufte, pra, sa e madhe kjo luft, ishte pa përceptushme. Luft më të madhe nuk di që ka të shqiptarë. Pastaj, më lëshin me biseda që i kom ni, sa dhimbje ka pas, sa plagë ka marë, jo në trup, por në qakë, në familje. Krejt familja, e vrame, e burgosne, e helmume, e përndjekne. Edhe dhimbjen nëse jam matë, delë shumë e madhe. Po, edhe diçka, gjithë më ka bo me menue, pa drejqi që ju kanë bo. Sa pa drejqi të ma? A ti, familjeve të tjera, të luftarëve, e të patriotëve, e të udhëhesve, e komandantëve të asaj kohë, nga regjimet në tana onë, ku kanë jetur shqiptarë. Sa shumë shkelje e vujtje. E, për fund, po e lidhi me zjarin. Thojnë se e kalon zjarin dhez, kur o dalë me i marë rrut e gurbetin. E, thojnë, se pustus në atë kohë, ozna, dora fshet, udba,
kanë punu shumë me shkyj ma zjap. Me enal. Po përbes nuk ja kanë mrije. A i zjam o dhez në zemrat e çdo shqiptari. Edhe a i zjam i ka dhez zemrat e luftarëve shqiptare. Edhe të brezhit të mram të luftarëve shqiptare të UÇK-së. Pra, kine parasysh. Nuk o shkym a i zjarë i lirishë. Qka është ma e mirë asot, edhe qka mui me i thonë komandantit tonë, Demali Pozharit. Komandant, na jemi në aleancë me Perëndimin, jemi në aleancë me Amerikën. Komandant, Kosova e Shqipnia kanë ushtri, Shqipnia është NATO, po dhe na po hymë NATO. Edhe për kundër torturave, leqitjeve, burgosjeve, vrasjeve, izolimeve, Demalin e mbajtën dhe e strehuan pa hezitim fshati Pozhar dhe fshatrat për rreth, shokët e dashamirët e kësaj familje. Familja Demali Pozharit e vazhduan rrugën e tij luftarake për shlirimin e vendit, duke marrë pjesë aktivisht edhe në luftën e fundit në Kosovë, të organizuar nga Ushtria Shlirimtare e Kosovës në vitet 1998-1999. Në emër të familjes së Demali Pozharit u ftua ta marr fjalën Faton Mehmetaj. Të nderuar bashkëshatar të Pozharit, miq e dashamir të familjes, veprimtar politik dhe udhëhes politik nga të gjitha hapësirat e gjeografisë shqiptare, burr shtetas, struktura politike të gjitha partive politike. Familjar të familje që e kini mbajt dhe mbështet Demali Pozharin në kohra të vështira. Familjar të dëshmorve që kanë rol në altarin atë dheut në komandën e Demali Pozharit. Familjar të mbar bëdhes që mbajtet dhe stëhuat Demali Pozharin me shok në kohrat me të vështira të jetës e ti. Familjar të njerëzve që vujten u burgosën dhe vdicën tërtura në mbrojtjet figurës së Demali Pozharit. Dhe gjithë ju që keni ardhë nga të gjitha trojët shqiptare për të nderuar jetën dhe veprën e Demali Pozharit, mirënjohje dhe respekt pa kufi. Demali Pozhari i takon të një familje elitare dhe të privilegjuar të kohës, familje së Mehmet Ali Pozharit, i cili ishte edhe krev i fisit Berisht, luftetar i spikatur i shumë beteja dhe njëri ndër organizatorët e rezistencës kundër Magjarpars me 1878 në Gjakov. Demali Pozhari i shënuar në dokumentet zyrtare si Adem Ali Pozhari u lind me 15 prill të vitit 1905 në fshatin Pozhar, komuna e Deçanit. U lind në një vatër ku për shumë vite ishte e përqendra e kryengritje dhe e lëvizje përparimtare vendit në mbar trojet shqiptare. Kulla e kësaj familjen Pozhar Deçanit ishte piktakim ku lidhej besa e merreshin vendimet mëdha për çështjen kombëtare. Në mbajtje të vitit 1912 në kullën Ali Mehmetit Pozhar u lidh besa për mobilizimin e popullatës së kësaj ane për kryengritje marsh shqiptare kundër ushtrisë turke. Aty takoheshin paria e gjithë vendit, si Hasan Prishtina, Luiz Gurakuqi, Bajram Curri, Sadik Ram Gjurgjeviku, Hasan Ferri, Ker Sadria e shumë të tjerë. Të lidhur besa bes, i punuan të gjitha programet kombëtare dhe vazhduan jetën për liri dhe pavarësi. Në këtë kull, ku mbajtin disa mbledhje dhe ku vendet transishme kombëtare, për shkak të aktivitetit ardhëtar, kulla e kësaj familje, gjatë shekullit 20, është djegur 4 herë nga pushtusit serbo-malezez. Në këtë kull, mendime në Hasan Prishtinës, Luiz Gurakuqit, Bajram Currit e patriotëve tjerë shqiptar në fshatin Pozhar, gjatë vitëv 1915-1918 u hapë shkolla e parë shqipe me alfabet latin.
për 3 vite më radhë, shkolla e parë sipër në Pozhar ishte e vendosur në kullën Ali Mehmetit dhe me tepin e fshatit për balë kullës. Prandaj, edhe djali e Ali Mehmetit Pozharit, Dema, u rrit në rrethana dhe ambient ku adhetaria dhe qeshtja kombëtare ishin mësimi i parë. Qysh herët u paisë me dije, arsimin fillestar bëjnë në Kosovë, ndërsa gjimnazin jezuit e vazhdoj në Shkodër, ishte njës i gjarë gjumëve të huja. Jeta dhe vepra këti kolosit man, ishte mbushur me lavdi, që nga lindja e derën deke. Figura dhe Mali Pozharit shëndrit fuqishëm mbi periudhën e ti. Mbeti përgjithmon, simbol i ndritshëm i historisë kombëtare dhe figurë frymëzuese për të gjitha shtresat e shqiptarisë. Kjo familje gjatë dy shekujve vazhdimisht ka dhënë dëshmor në luftë për mbrojtjen e adhëllt dhe për shlirimin nga pushtues e huaj. Nga kjo derë doli Ali Mehmeti, Metalia, Regjalia e Rizrama, të cilët ishin prish dalluar dhe organizator të qetave koçake. Kurse Sylt Mehmeti ishte pjesëmarrës dhe njëri ndër organizatorët e luftëtarëve nga Kosova që morën pjesë në aktin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe ngritjen e flamurit kombëtar në Vlorë me 28 nëntor 1912. Në ceremoninë e rivarrimit i pranishëm ishte edhe kryetari i bashkisë së Lezhës Blerim Dreu, i cili tha se kjo ditë është ditë vlerësimi, ditë memorie, ditë e madhe për të gjithë, ku tregojmë që të gjithë jemi bashkë. Jam shumë emocionuar që jam sot këtu, sepse është një ditë krejt e veçantë, ku një patriot i përmasave të Dem Mali Pozharit kthehet në adheun ku ai dhe familja e tij luftuan as shumë dhe derdhën gjak as shumë. Është ditë vlerësimi, ditë memorie, është një ditë shumë e madhe për ne, sepse ne tregojmë se jemi gjithë bashkë dhe unë këtu bashkë me shumë gjasi se nuk jam vetëm. Dhe shumë personalitete tjera nga Shqipëria që do thotë që ne jemi një, jemi bashkë. Bëhemi bashkë këtu kryesisht për këtë figurë kaq të dashur, jo vetëm për Leçanin, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë Shqipërinë. Dhe ju përshëndes në emër të Bashkisë Lezhë, të gjithë popullit të Lezhës, po edhe në emër të gjithë popullit shqiptar. Për gjithë respektin dhe nderimin që ju bëni figurave të tilla, sepse fundi fundit ne duhet të tregojmë se kemi respekt, se nuk i harrojmë kurrë, sepse ato bën atë që mos harrohen kurrë. Dhe prandaj ne jemi sot këtu. Unë nuk do ta zgjas më shumë. Por duhet ta falenderoj personalisht kryetarin Ramosaj për ftesën që më bëri për të qenë sot këtu. Dhe në fakt ju thash erdha dhe ndjej shumë emocion, sepse para kësaj figure gjithkush prej nesh ka emocion, sepse qeshja shqiptare për cilin luftoi kjo familje, jo vetëm Dema, por gjithë familja e tij përpara, ka qenë në themelin e të gjithë veprimtarive patriotike të kësaj familje. Dhe janë figura që na bëjnë krenar dhe unë vetëm duhet të them lavdi të përjetshme këtyre dëshmorëve, këtyre figurave, këtyre njerëzve kontributor që kanë bërë shumë për kombin. E me një këngë kushtuar heroit Dem Ali Pozharit uftuan në skenë Rapsodët, Sen Vishaj dhe Mustaf Ramaj. Yeah.
Ju faleminderit shumë. Të nderuar të pranishëm, për të bërë zbulimin e pllakës dhe varrit të Adem Ali Pozharit, ftoj zotrin Ramush Haradinaj, kryetarin e komunës së Deçanit, zotrin Bashkim Ramosaj, zotrin Ibrahim Pozharin, ish presidentën zonjen Atifete Jahjaga, ish presidentin zotrin Fatmir Sejdiu, ministrin Hajrullah Çeku, nën kryetaren e parlamentit Saranda Bogujevci, zotrin Tahir Gjonbalaj nga Vuthaj dhe kryeimamin zotrin Rasim Bityqi. Pas ceremonis, realizuam një intervist ekskluzivisht për Radio Televizionin Fontana me Ibrahim Pozharin, djali i Dem Ali Pozharit. Kjo është një hak, një porosje babës që më ka dhanë me letër më shumë, sepse vitet e fundit që ishte Turqion, kam qenë në Shqipëri, më ka lanë amanet që eshët e mje kur të që qofshin do të vinë në Kosovë. Edhe ai qëllime ka pasur që mua më qojnë Shqipëri që të isha sa ma afur Kosovës, që që i kam pas detyrë. Falenderoj shumë gjithë njerës të mi që mua më përkraun për këtë, më ndimuan, edhe më duket vetë sigur e kam realizuar një detyrë që më takonte edhe për babën, edhe për vete, edhe për kushërit tim, edhe për fshatin, edhe për Kosovën. Dem Ali Pozharit nuk ka qenë si Kosovës, nuk ka qenë si Shqipërisë, por ne nga historia dim se ka qenë pjesë edhe betejë të Zhanicës në Plav Gusi, anë kënd Kosovës. A mund të themi se është gjithë shqiptar? Ai mjafton që të ishe shqiptar, nuk ka rëndësi nga ishe. Ai ishe nga Shqipëria, Kosova, Çamëria. Ai çdo porosi e mbyllte me Shqipërinë e Madhe. Kosovë e Çamëri, thoshte gjithmonë. Edhe jam mbriti Kosovë, tash do jetë shumë më i kënaqur, shumë i lehtësuar edhe ai që sot është në tokën që kur lindi, se kulla që e kemi mbrapa, atje ka le, atje është rritur, anash që kemi xhami sot, atëre ka qenë shkollë, atje është shkolluar. Unë faleminderoj të madhin Ramush Haradinin edhe kryetarin e komunës Deçanit se organizuan kaq bukur këtë ceremoni për Dem Ali Pozharin. Zoti i shpërbleft me të mira. Faleminderit me të mirë. Kujtojmë që presidenti i Republikës së Shqipërisë në atë kohë Bamir Topi me 23 korrek 2012 i ka dorëzuar familjes së adhetarit Dem Ali Pozharit nga fshati Pozhar, komuna Deçanit, dekoratën e ndarë në 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptar.